Muaj i Ramazanit nuk mund kuptohet pa mesazhet të solidaritetit dhe të bashkimit. Pikërisht për këtë, komuniteti musliman ka bërë bashkë në darkën e parë të iftarit për këtë muaj, përfaqësues të komuniteteve fetare, presidentin e Republikës, diplomatë, përfaqësues të medias, artit e kulturës. Në mesazhin e tij, kreu i komunitetit musliman, Haxhi Bujar Spahiu, foli për atë se çfarë ofron sakrifica në këtë muaj. Ramazani është një muaj reflektimi për këtë. Gjatë këtij muaji të marrim përsipër përgjegjësitë tona, të kërkojmë falje për gabimet, t'i përmirësojmë ato me vepra të mira, të reflektojmë edhe një herë mbi mendimet dhe sjelljet tona, duke kthyer dëgjimin më shumë se kur tek zëri i ndërgjegjës dhe arsyes. Presidenti Meta, në fjalën e tij të përshëndetjes, i ftoi shqiptarët për reflektim dhe bashkëpunim. Dhe le të jetë ky muaj sakrificash, edhe muaj reflektimi për të gjithë, në mënyrë që të gjithë të mësojmë nga gabimet, të marrim më shumë përgjegjësi dhe njëkohësisht edhe të shërbejmë më mirë gjithë atyre vlerave që forcojnë familjen tonë, por njëkohësisht edhe që ndihmojnë edhe unë tonë të eci më përpara edhe më i bashkuar. Kreu i shtetit uroi të gjithë besimtarve agjërim të mbarë dhe të pranuar.